Qeveria ka nisur auditimin e kompanive që bëjnë nxjerrjen e naftës në tokën shqiptare. Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri ka deklaruar se ky kontroll po bëhet për të parë se sa është fitimi që realisht i kalon shtetit nga ky shfrytëzim dhe sa kompanive shfrytëzuese. Gjiknuri tha se qeveria po negocion kontratat në mënyrë të veçantë me kompanitë huaja të interesuara për eksplorimin e naftës, përfshirë dhe në det të hapur në territorin shqiptar. Se në fundit ky është një biznes me risk të madh, ku dhe kompanitë patjetër do të mitigojnë ose do të adresojnë riskun e tyre ekonomik, por njëkohësisht shteti shqiptar, publiku shqiptar meriton të marrë pjesën që i takon. Kemi qenë koshient që ka pasur shumë humbje jete në veprim ndaj minerarëve. Profesioni minerar është i rrezikshëm, kuptohet, ka humbje jetesh kudo, por është e papranueshme kur këto humbje jetesh vijnë për shkak të mos respektimit të rregullave teknike apo mungesës së monitorimit nga ana e shtetit. Në sektorin minerar, sipas ministrit, do të ketë kontroll të rrept pasi situata e humbjeve të jetëve nga mos respektimi i kushteve në punë nga ana e kompanive është e patolerueshme. Jam dëshmitar i një interesi të intensifikuar të rritur nga shumë kompani ndërkombëtare në fushën e naftës të cilët kërkojnë që të marrin pjesë në eksplorimin dhe nxjerrjen e hidrokarburëve shqiptare. Dhe shteti do t'i mundësojë këtë mundësi në një garë transparente, në një mundësi shumë më të mirë dhe kuptohet duke marrë interesa më të mira për publikun shqiptar, jo si shpeshherë ka ndodhur që interesat e publikut janë në përkëmbur në favor të kompanive. Gjiknuri ju referua dhe ndryshimeve në ligjin minerar që po kalojnë në kryesinë e kuvendit dhe që shumë shpejt sipas tij do të jetë gati për t'u vënë në zbatim. Këto deklarata ministri Gjiknuri i bëri nga konferenca e mbajtur për herë të parë në Tiranë për shërbimet gjeologjike.